Sipas raportit Freedom House, Ballkani është mes rajoneve të botës që kanë pësuar rënje, por ka shënuar edhe disa përparime. Shqipëria dhe Kosova vazhdojnë të mbeten pjesërisht lira dhe kanë pësuar një rënje prej një pike dhe dy pikësh respektivisht. Shqipëria nga 67 pikë vitin e kaluar ka 66 pikë këtë vit me një pikë rënje në kategorinë të drejtave të grumbullimit dhe organizimit lidhur me dy ngjarje. We saw freedom of assembly really falter. Ne pam rënje në lirinë e grumbullimit për shkak të dhunës mes protestuesve dhe forcave të sigurisë në maj, gjatë shembjes së ndërtesës së teatrit kombëtar. Një tjetër arsye për shqetësim ishte kur në dhjetor policia vrau një qytetar që kishte shkelur urdhrin për orën policore. Këto kontribuan në rënje në kategorinë e lirisë së grumbullimit. Tha bashkë autori e raportit Emi Slipowitz. Kosova pësoj një rënje prej 2 pikësh gjithse nga 56 në 54 që u atribuohen rënjeve në kategoritë e procesit elektoral dhe pluralizmit politik. This was due to parliament's instability. Kjo kishte të bënte me miratimin e qeverisë së kryeministrit Hoti nga një shumicë me një vot diferencë të një deputeti që kishte qenë i dënuar, thot zonja Slipowitz. Parregullësia e këtij procesi solli rënje. Ishte gjithashtu edhe rënje në kategorinë për opozitën për shkak se garda e vjetër politike orkestroi rënjen e qeverisë së Albin Kurtit të partisë vetëvendosje, shtoi zonja Slipowitz. Me gjithë rënjen e rajonit, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut kanë shënuar rritje, madje me 3 pikë më shumë se vitin e kaluar, Maqedonia e Veriut është një nga vendet e përmendura për rritje të konsiderueshme në raport. Qeveria reformiste e Maqedonisë së Veriut u rizgjodh dhe institucionet e saj kryesisht e kanë rimar veten nga dëmet e shkaktuara nga ish kryeministri Nikola Gruevski, thuhet në raport. 2020 ishte një vit ku pandemia e koronavirusit mbizotroi në botë jo vetëm si krizë shëndetësore, dhe Shtetet e Bashkuara pësuan një rënje të konsiderueshme në nivelin e demokracisë. Freedom House thotë se pasojat ndjehen në gjithë botën. And then the other impact is kur vendet demokratike pësojnë rënje ose tregojnë dobësi, kjo u jep aktorëve autoritar diçka për të përmendur dhe hapësirë për të pretenduar se demokracia është një sistem inferior, thot bashkautorja e raportit Sara Repucci. Dëmi më i madh për demokracinë amerikane, thot zonja Repucci, ishin përpjekjet e ish-presidentit Donald Trump për të përmbysur vullnetin e votuesve amerikan dhe pretendimet e tij të pabaza për mashtrime në zgjedhje. Duke përmendur si shembull ngjarjet e 6 janarit, ekspertët e organizatës Freedom House, që ka matur nivelin e lirisë në botë prej dekadash, thonë se propagandistët në botë përdorin pikërisht këtë argument kundër vendeve demokratike. So we have always taken... Administrata e presidentit Biden duhet ta bëjë përparësi konsolidimin e demokracisë. Ne duhet të riparojmë dobësitë afatgjata dhe jo të përqendrohemi në zgjidhje afatshkurtra, thot zonja Repucci. Megjithatë, studiuesit vënë dukje se fakti që sistemi gjyqësor funksionoi tregoi forcën e demokracisë në Shtetet e Bashkuara. Freedom House përmend si një nga shqetësimet kryesore rolin e Kinës, si në fshehjen e përmasave të pandemisë, ashtu edhe në përpjekjet për shtrirjen e ndikimit në botë. Me gjithë rënjen në nivelin e lirisë, Freedom House arrin në përfundimin se demokracia në shumë pjesë të botës vazhdoi të tregoj aftësinë e saj ripërtëritëse, si shtreguan protestat në vende si Malawi, Myanmari dhe Rusia. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.